Grua e Luanit, Kiara, publikon foto, Luizi bën shaka, më kujton në nëntime. Dërka që një lem vjen edhe nga Gresa që nuk e fshe më, shfaqet me të dashurin e ri me pushimet luksoze. Moderatorja Kiara Tito ka publikuar një foto në Instagram së fundmi, aty ku është edhe mjaft virale, duke quajtur edhe punën e saj zyrtare, por nuk mund të mungon të komenti partnerit të saj, Luiz Dillit, teksa Kiara ka postuar një foto teksa duket me një veshje të re dhe me krahët hapur, një post që i ka pëlqyer me sa duket. E thumbimi dhe shakaja Luizit ka qene me një heshme duke marrë mira like, teksa shkruan me krat hapur, më kujton nënën kur më thoshte, hajde zemra nënës se nuk të bëj gjo, shkruan Luizit teksa. A i ka postuar edhe një fotomontash në Instastory ku në një rënan të fotos shjet Kiara në foto me krat hapur teksa nënën tjetër është Luizit në Big Brother. Grua e Luanit ka shkruar Luizi duke treguar edhe veprimet që i bën një lloj, duket se dysh janë më të dashuruar se kur, teksa përflitet se Kiara është edhe shtatzën. Një lem tjetër vjen edhe nga Gresa Hoti, modeli e cila u bë shumë e njohur në pjesëmarrje në Big Brother VIP Kosova. Ajo brenda shtëpisë si një ndër femrat më të bukura, krijoi edhe një lidhje dashurie me Andin. Mirë po kjo lidhje nuk zgjati shumë, pasi me të dalë nga shtëpia, qëndruan vetëm disa muaj bashkë. Kjo pasi Andi thuhet se u bë xheloz nga pushimet e Gresës që kishte filluar me shoqërinë në një vilë private në Ibiza. Edhe tani Gresa po vazhdon të shijoj jetën në përvende të ndryshme të botës, teksa së fundmi po i kalon pushimet në një plazh luksos. Atje po shoqërohet nga një mashkull simpatik, teksa thashë themet në portalet e showbizit në Kosovë ishin të shumta. Gresa madje ka sjellë më së fundmi edhe një imazh të tij duke bërë xhir me motorrui në det me të si dhe me kanoe. Teksa presim që Gresa ta pohoj edhe vetë se kush është bukuroshi që ka nisur një lidhje të re me të.